Për shkak të shumë arsyeve që ju domosdoshmërisht me faj bëjnë politikat e ndjekura nga drejtuesit e teatrove, tekstet shqip gjithnjë herë më shumë po gjin hapësirën e tyre në teatrot për fëmijë, ndryshe nga dramat për të rritur. Lidia Ngjeci, që shkruan edhe drama për të rritur prekosh, është autor dhe regjisor i disa veprave për fëmijë. Krijimi i fundit është Piratët, te Teatri Kombëtar Eksperimental Kujtim Spa i Vogli. Para se të flasim për të përqendrimin e fëmijëve ndaj shfaqjes, fillimisht mësojmë arsyen që e shtyn Ledianin drejt shkrimtarisë. Nevoja ime e brendshme për të influencuar mirë tek teatri që është, aq sa mund dhe mund. Ngjarjet e këqija që prodhon midis shqiptar shpeshherë përbëjnë lëndën e parë te dramaturgët. Në rastin e Piratëve, ajo është produkt i fantazisë autorit. Një mbret papasardhës vendosi e shpërndaj pasurinë popullit të tij. Piratët e marrin vesh dhe përpiqen ta grabisin atë, por nuk e dalin. Ajo që i rrit shkallën e vërtetësisë fabulës në sytë e fëmijëve, janë objektet që Lediani edhe në kostumin e regjisorit shfrytëzon në inskenimin e veprës. Ka luftë vërtet me shpata. Me shpata të vërteta. Te ky publik ka edhe 3 vjeçar. Mund të ketë batuta ndryshme që si kupton, po fakti që serviret në mënyrë shumë të qartë, e mira dhe e keqa, i bën fëmijët që ta kuptojnë këtë.